Valbona, është munduar brenda shtëpisë fjalë. Çfarë, çfarë the para kësaj? Nuk shkon ta deri ta. Këtu e gjejnë kollaj. Ulu, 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 këtu përdoret fjala fake. Po zemra mbaj inteligjencën tënde. Fake, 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 jemi fake. Kush do vi? Kush do vi? Hajde këtu Daniela. Tani ne hajde bëjmë fani nëse do. E morët vesh. Ha, ha, tani, e. E zotës. Nuk do zihemi për ditëlindjen e Jozit. Respektoje vllai. Zioni mo shtyoni. Kush tjetri të hedh? Kush? Ku i lash? Ku i lash cigaren? A, kujtua se me Jozin. Ku i lash cigaren? Lash aty cigaren. Ore ti, o Jozi, Ha, ti, bolli mori. por erë. Jo, është e imja, po po ta jap. Sa merë, sa merë, sa merë. Hajde. Ja ku e ke Ha të shpirt, më thoj se Na. Shumë vështirë e të kam me lexoj shpirt. direkt. Desha edhe në Po të fytyrë. lexoj titra si për kokës. Dy fytyrë. Mos. Tjetër gjë. Shumë vështirë e kanë. Çfarë është? Po, okej. Po do ta Veç mos jepni fjalë. jepja, jepja. Jepja se qesh. Jepja se qesh. Okej. Sinonimi dy fytyrëshit? Dy standarde. Sa fjalë kanë thënë? Katër. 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 Katër tha Jozi. Katër, si ki dy, dy. Kjo, kjo s'është tu. Një. Asnjë. Po po. Kena frikë me fol, mo. Prit një sekondë. Po pra kemi frikë me fol se. E po. Kush e ka përdor nga ne atë fjalë? Ma thuaj një njeri. Pes. Pesë. Pesë. Çfarë i the? Theu përgjigje. Kush e Jo, tha? pse, pse, pse them? pse e S'ka the, lidhje, s'ka do lidhje, ajo kapi etiketën, s'ka lidhje surrat leckë. Atë leckën e kishim. Keni të fundit. A t'ja bëj unë çto? Kena Jo, na, na. Pa shka. Ulu këtu, ulu. Po jo, vlla, se theu përgjigje kam thënë unë tha. Prit. Atë Etiketim. Gjashtë. Gjashtë. Jo, po birë. Hajde, u dajë, mos Po le ma të shpjegoj, pa shërëm le ma se më kam qef e kam i Hajde, ulu Po këtu. beste. Do pranoj Shërëm ishte. Po i sekondë. Nisha me di, nisha me di. Nisha me di. Kemi mbaruar. Gjesti nisha me ma zot. Gjesti duhet pranoj humbje. Mashallah, nisha. Duhet pranoj humbje, Çe, pastaj çe shko, çojsh ti. çe shko, çe. Fytyra, që nigam, nigam. Po jo me vllai. Po ik mor ti, duhet pranoj humbje. O, jemi përfitu, o More ti, Valbona i që andi. Duhet pranoj humbje. Po bro, bro. Hajde mor këtu. Po pritë se kanë dhe një tjetër, o. Ri aty. Ç'të dim. Aty, mbaj, mbaj, mbaj. Kjo e lezeti. A, prit, prit, prit. Është ajo fjala me Po mos i nimu, mërë të dëra me fitu ne, o, shkon. U ju përgjigj, është ajo fjala me dë jo, i tha. Ik mbaro, jo, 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 mbaro. s'ka gjë, le edhe një Është ajo fjalë. fjala me dë Le një jo, i fjalë, tha. le. U Danja i the jo, zemra. Bravo, Tha, është ajo bravo. fjala me dë ti i the jo. Danja. Po, ja, ja, le ta thot, thuaje. Pas jam njësh për Thuaje të O, fundit. Danja. O, nuk thjesht jemi përqendruar fare, asnjë Ju gjë. lutem, prit. Se kena edhe dy mundësi, ja, dy kena. Fillon me e. Jo, Tani do i përdorim gjithë ato, tani Jo, vetë tha, thu ti. jo, tha. Tre pyetja, u Danja po pyeti, më fillon me e, jo, i the. Po, Gerta, mos i bëj këtë. Thuaj fjalën. Po ta po dy pyetje, Hajde o, e lëm, zemra. e lëm, s'ka Po, pra që do gjë. të thotë Le ta jo. thot të fundit. O Daniela, s'ka gjë më Kena thuaj. butoni, Gerta, përqendroni S'ka lojë gjë. zemra. Shkojmë. Çfarë çka ka i shpjegon e ku ku e o veç fytyrën edhe gishtin e ki o vlla. Etik. Mbaroj. Le ta themu. Fake, o vlla, fake, fytyra me dy fytyra, bluzet kur janë fake, kur nuk bëj. Jo, Danja. Po si do me ta shpjegumi, si do me ta shpjegumi. Po, po, po. Pra, Si do me ta shpjegumi mo. Kush e tha fjalën? Po bluza për etiketa, Po, kur po, është po, fake, si do të ta Eron, lidhë ty me fytyrën. E ron. Fjalën si këtë kryesor. Ja, ti bëje kështu, o zemra, o zemra, bëje kështu. Barazuar Një- një një me një. bluzë, Jo, po që është përdorur në kështu, ose shtëpi. kështu. Më fal, të lutem, si mund ta shpjegosh fake, se ta lidhë me fytyrën.